Mes tani më të dashur, jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e misionit ton. Kemi arritur deri tek koha ku qëndron e rezervuar për mysafirin në studio. E që sot e kam producentin dhe fotografin e agjencionit të modës Via Models, pra me mua në studio është Francesc Frokaj. Mirëseve. Faleminderit, mirë se u gjeta. Do flasim në përgjithësi për këtë agjencion, kur është themeluar, fillimisht na trego agjencioni juaj dhe si lindi ideja që të krijoni diçka të tillë. Agjencioni Via Models është themeluar me 15 gusht, do më thonë në vitit 2013. Ideja pse kom hapë në agjencion e modës Via Models është për shkak se një kohën kom qenë edhe vetë model edhe kam reklamu shumë reklama për brende botërore edhe kështu që. Mirë po, cila është ndjenja të jesh vetë modeli, cila është ndjenja të përfaqësosh vetë gjitha ata modeli si le tashmë edhe i ke, që u fëmi, që u më të rritur. Po jo, ne tash e kom kaluat fazën Natyrisht, mund të kesh diçka të bësh diçka të tillë. Qashtë, kur korone e kom dashë, thjesht e kom dashuru. Për qenë model ose për qenë imazhi ndo një firme, kështu që tash jam pak ma i pjekër edhe me mosh jam ma i rritëm. Pse mos i menaxhoj të tjerët kur edhe mundësia është. Apo thunë të njëherë se çfarë vështirësish, sa vështire pas kam pas me mua ata cilët edhe këndqejnë modelit tyne. Dhe pasi që është pakës lodhje, për ndoshta edhe kur e do një punë. Paj, nuk është edhe lodhje aq e madhe, thjesht aq është si pak a shumë si punë stresi ashtu, jena në stop para kamera, para aparata. Mendon si të pozosh, si të dukesh para kamera, si dukesh në reklama, anë për Si të filma bësh më ndryshe, si të sjellësh po, ndryshime ashtu, kundrejt agjencioneve të tjera. Megjithatë, edhe pse është një kohë shumë e shkurtër kundrejt zyrtarësh edhe kjo hapur këtë agjencion mode, nuk është që nuk ja ke dalur pasi që ke hyrë në rend edhe me ato cilat edhe janë tashmë sa vite, pra një kohë më të gjatë. Po, fal punësim edhe angazhimit tim. Do më thonë, ne ende pa i mbush ne 2 vite, jemi pëthuaj se jemi Atë shkallë që në ndoshta dhe keni menduar që jemi pëthuaj se të ngriturit, gatëm e të ngriturit në Kosovë jemi. Ndalimi të ka jo se sa pëndoha është ti personalisht sukses shumë me suksesin që ka arritur agencioni jëtë? Unë e deri me tani, unë më thonë se jam shumë i knaqëm, jo vetëm, unë po thjesht janë të knaqëm edhe firmat të cilat unë bashkëpunojnë me mu. Kjo është Thjesht jo dha produktet, të cilat produktet i marrin nga unë janë shumë të lumtën. Çfarë shërben në të vërtetë për gjithë ata që e duan modën, botën e modës të rinjëve tanë, që fëmi, pasi që ke edhe shumë fëmi në këtë agjencion, po, por pa tjetër duke përmendur edhe të rinjët? A shumë e vërtetë, agjencioni modës Via Models shërben edhe si një shkollë mode, ku aty për shembull çdo gjë ka me teori dhe praktike. Ne i mbajmë dikon prej 4 orësh çdo javë. Këto në Prishtinë, do më thane, kemi zyre tona, agjencioni Via Models, edhe prej moshës 1 veçare deri në moshën 14 veçare shërben për fëmijë, ndërsa 15 deri në 25 për të rritëm. Në ndërkohë është deri në 25 vjeç. Po, deri në 25 vjeç është. Kemë shumë femra, sa ka arritur numri tashmë edhe i femrave dhe i djembëve. Përgjithësi. Dikon agjencioni modës Via Models dikon i ka mbi 90 persona, do të thoni kemi 50 fëmijë edhe dikon 40 të rritur. Do të thonë femra është interesimi shumë më i madh se sa i mashkullit. Në gjithat nuk është nuk kemi edhe mashkujt e sukses shumë kundrej kësaj bote. Ka edhe mashkujt e sukses shumë mirë, po unë e kam pas shumë sukses, ma shumë, po du më thonë sukses me femra, me gjenin femërore, se sa me mashkullore. E ku është probleme më i madhë? Pasë që rëzohet thonë që femra është me vështirë, pasë që edhe po tjetë një sfilat mode, do jenë edhe më të stresuara, edhe do jenë me fustana më elegant, edhe do jenë me take më të larta, edhe do duhet me i kapi, jo flokët, jo ajo, kur jemi të këmesh, kujtë është pakës më e letë. Sa e kitë të vështira apo të letë këto? Nuk e di, të moshkët nuk e di qa kanë. Shumica e dojnë modën, për nuk janë. Thjesht unë e kërkojnë nga një moshkëllë shumë, që tjetë tipik mashkull ose tipik model. Edhe nga një femër kërkoj shumë që t'i ketë për masat e mira, t'i jetë shumë e bukër, t'i ketë forma trupore perfekte, gjatësia, kështu që gjatësin pa tjetër.
Shikohet më së pari për masa trupore, gjatësia dhe bukuria krejtësisht në fund. Po, normal shikohet edhe inteligjenca asaj, se po përfaqësove Kosovën në një eveniment botëror nëse nuk je zot. Edhe bukuria nuk ka gjithçka. Kur jemi tek rregulloria, patjetër secili agjencioni modës ka edhe rregullat e veta. Mund na tregosh ti më qërsisht për rregullat dhe raportet në përgjithësi me fëmijët, por edhe me të rriturit modele. Na do më thonë, për shembull, po marrim një shembull, vin prind ose vjen dikush për me regjistru fëmijën e vet, i kem normal aplikacionin, edhe mbushet aplikacioni, është çdo gjë me dhëna për fëmijët edhe për të rritmit. Për shembull, neve na hyn në punë edhe disa fëmijë se janë ashtu shumë trashalluqa, se na hyn në punë për reklamat ndryshme, për shembull për reklamat langjave, nëse janë shumë dvogjel, ma dvogjel se një veçar janë shumë trash, i shfizojnë për shembull për pampersa, për nëj tjesht brendsh me kështu. Me gjithat, kur jemi tek fëmijët më të trash, janë shumë të mirë, a janë ata cilët vinë vetë, apo i shikon një dhe i gjeni, pas që kur e din që janë edhe fëmijët pak më të pljotë, nuk drejtohen të agjencionet, janë shumë të rralla ato familje që i drejtohen fëmijët e tyre në agjencionet modës. Via model si ka disa fëmijë trash, femna dhe moshku, po ata janë shumë bukur, thjesht i kim pranu pas në hezitim, përshkak se ata hynë punë shumë. Ndërsa ku nuk janë edhe shumë ashtu, jo për neve, i thojmë, nuk pranohen. Në ndërkohë, rregullat për vajzat janë më të rritur, pasi që janë ndërsa në një moshku edhe shumë shpesh mund të bëjnë gabime, sigurisht shumë prej vajzave dhe djemve janë edhe të kontraktuar nga ana juaj, e që mund të bëjnë edhe ndonjë gabim kundrejt saj. Du më thonë, shumica e personave, aty në të rritmi janë me kontrata normal, aty kontrata janë përpëllume nga avokati që është e ka punu, po me gjitha nenet, me gjitha kode që është janë përpëllume, ashtu du më thonë, është marveshja mes dy palve, për shemëll agjensionit edhe kontraktuosit. Dhe sa e respektojnë të kontrata? Do më thonë të une, deri me tani kanë respektu kontratat, por sho dhe shumica në disa agjensioni tjera se kanë kontrat, për vinë të agjensioni, via models, mu bashkëpunu prapë me neve, ka kontrat me agjensioni tjera dhe vjen të na, po thjesht nuk pranohet, momentin se vrejt se ashtë modeli dikujt, nuk pranohet në agjension të ne. Atara, nuk me ndoni që ka po atë që te ju është më mirë dhe dëshirën të lëtë agjencion dhe dvit e kjuaje, nuk jep një fare rask të jo, për deri sa... Nuk ka pasur bashkëpunim të mirë. Qashto? Kur për deri sa nuk ka pas bashkëpunim të mirë me dikan tjetër, së mund më pas asë me neve. Në ndër, ko problemet? Thjesht që ka tratu agjencionin tjetër në traton edhe neve, deri nesën. A, ka të rathu dikur agjencionin tënë? Jo, për momentin, deri me tash, jo. Modën, po të mendojmë realisht në të vërtet, moda ka shumë lërmije dhe shumë e gjërsuar. Mirë, po qëfar në të vërtet nën kupton moda si pas jush, sepse nga njerë edhe kështë kuptohet? Une nuk i di, në Kosovë moda është zhvillohet jo aqë shumë sa duhet, thjesht shumica moshkëve, shumica femra, qyshishone, në bazë të veshtit, shumica inspirojnë prej aktorve, na për seriale, na për telenovelat ndryshme, gja që aja modve që ka kalu, do më thonë serialet se mbrinë Kosovë, mbrinë mas 2 vite, ose 2-3 vite në transmitime, do më thonë pi bjendë dikun bi 4-5 vite na se po e zhvillojmë modën e jashtit, kështu që ma shumë a mirë ashtë mu inspiru prej modeleve të jashtit ose dikuj tjetër, se janë i hapë me modën, se sa na për seriale, na për filmat ndryshëm. Përmanda me herë që nga mosha 1-25 se vetëm janë pjesë, tash më kje dhe model. Mirë, për cila është ajo moshë që dominon më shumë në agjencionin tuaj? Mosha cila dominon më shumë të jashtë, du më thonë, të fëmija, është prej moshës 4 deri në moshën 13, ndërsa për të ritmit, është dikun prej moshës 15 deri në 18-19.
Janë çdo ditë duke bërë prova të ndryshme, jo çdo ditë, jo çdo ditë kanë 4 orë në javë, domethënë ne kemi vetëm weekende, të cilët punojmë me ta 4 orë dhe mendoj se është mjaftueshme. Po mjaftueshme për ta. Nëse, nëse janë të interesuar për më mësu diçka, që jo. Në ndërkohë ka nga ata që ndoshta dorëzohen shumë shpejt edhe mërziten nga kjo punë, siç janë fëmijët, sepse nganjëherë patjetër një punë cilën e dua me bëjmë përkushtimin më të madh, por kur janë fëmijët nganjëherë nuk dinë të vendosin shumë mirë, nuk dinë edhe çfarë në të vërtetë po duan. Ato ndonjëherë çojnë, bën probleme të ndryshme kur jemi tek mosha më e re. Ndodh kur vin herën e parë për më regjistru, ndonjë vajzë ose ndonjë djalë shumë i vogël, ashtu një ose dy vjeçar, se është qanë, kur e lënë prindi aty vetë, po pas kalimit kohës u shtrohet edhe ai, mandej ai qanë për marrë në agjencion. Mi pa shokë, shoqet, mos bavitë me ta. Si po e të Shkodroa njërë Sumia, Ushtria dhe Alkisa, por edhe te që së shpejti do lutoni për Bulgari, ku do përfaqësoni edhe Kosovën në këtë vend. Si qka do e shte duke i mbështetur atja, po kjendë njërë atë tjetër? Une do shkoj për t'i mbështetur ata, po edhe unë jam iftu me dhe një rritë, mesi Mr. World Kids atje, në mesin e shumë shtetët botës, Spanës, Kroacis, Danimarkës, e shumë e shumë shtetët tjera, një ndërta do t'jem edhe në pjesë e aso jurije bëtërore. Kjo është një informacion me i mirë që nga vën krenuar që moda ka ecër për para dhe në Kosovë. Është lajmi i parë, do më thonë është se kam pe transmitoj këto në emisionin e juj. Kjo është informata ma para se e qitat e jo. Zyrtarisht. Po Shkodroani, Sumia, Ria dhe Alkesta janë ata cilët edhe janë përzgjedhur. Sa po i kushtojnë rëndësi, sa janë duke përgatitur? Shkodroani është 14 veçare, Sumia është 13 veçare, Alkesta është 12 veçare dhe Ria është 4 veçare. Vetëm 4 veçare. Përveç se me këta të katrit, do më thonë, ushtrojmë që ato 4 orë, ushtroj veç one intenzivisht. Me modela tjerë i kam asistentet të cilët miren ko pas kohë, po me këta të katrit ushtroj intenzivisht deri në finalin e madhe. Që do të ishte shpejti. Si po ndihen, fëmijët kanë filluar të kapin ato emocionet pas që do na prezantojnë, edhe paraqiten si nga shteti nga Kosova, ata është si të pavarur, edhe besoj që do e përfaqësojnë shumë mirë këtë vend. 4 që jam. Në ndërkohë, kur jemi të i këreja, është më e vogla. Po, reja është 4 veçare. Reja është shumë e zutë. Prej ditës se parë, se orë në agjencion, e ka të regu talentin e vetë. Sigur është pjesë marë që shumë reklamat në nëshme. Shumë. Reja ka marë pjesë në shumë reklamat, shumë sete, fotografie. Aja dhe është e kërkume, në fakt, prej disa reklamat. Po, nuk pizbëllojmë njëherë për njëherë. Në këto surprizë. Ndërkohë, e rreth aktiviteteve të fundit të ndalemi, ke pas në plan do një sfiluat ndryshme, apo kem bajt, apo do mbash të në Kosovë me të mjetë? Po, ne kemi mbajtër, në vjeti kem bajt Prishtina Fashion Week Kids në prillin e viti 2014, për herë të parëm me fëmi. Po, tash kësa e radhe do mbajmë edhe një sfiluat tjetër në muajnë qëshorë, po kje sfiluat do tjetë shumë ma ndryshme se sa herav tjera. Përshkak se edhe do t'jemi në bashkëpunim edhe me fëmijët me sindrom Down. Kjo është edhe veçantia agjencionit tuaj. Veçantia, se i kemi hapë në edhe një rrugë shumë të mirë aty në fëmijëve, edhe besoj se do t'kemi sukses. Tash më sa jam bërë që mireni edhe me fëmijët me sindromën Down, që mireni të gjatë tërkohës me ta, ushtroni, ndërkohë i kushtoni edhe shumë rëndësi me dhe veçantër sa se fëmijët të tjerë. Me fëmijët me sindrom Down kemi fillu të punojmë me pak se 4 muaj, do më thonë prej janarit. Edhe është pak i vështirë, nuk është edhe punë e letë mirësh me ata, se shumica dëgjojnë, shumica nuk dëgjojnë, jo përdu, jo s'përdu, e kanë atë farë jetën e vetë. Po, faza ko pas koshme. Se duhet ju kushtohet se cilit të rëndësi. Po, her janë shumë qetë, her bonë, pak më agresiva. E kujt ishte ideja që të përkrohen këta fëmi, që ndoshta nga njëherë dhe po lijen pasdore? Ideja përshkak se unë i poshë të i lanë shumë pasdore, ideja ishte e imja, edhe kam vendosë se t'ja u dërgoj një ftesë drejtoreshës,
se shoqatë e sindrom down Kosovës janë këto edhe... Si e ka pritur regresha? E ka mirë prit shumë mirë, është ndje shumë e lumëtur. Është pjesëmarrja se dikush nga ata fëmijë që i përfaqësojnë edhe kur kanë ushtrime dhe kur janë kur kanë edhe pjesë filimet ndryshme sfidata, ku edhe bëjmë prova. Fëmija, do më thoni, kem dikon afer 10 fëmijë me sindrom down, janë gjdo ushtrime se i realizujem na janë edhe ata fëmijë. Kjo është edhe më e mira. Në ndërkohë, se do të, më fali, do të pregaditur edhe këta për sfilatën e ashme. Kjo sfilatë mbahet vetëm edhe me fëmijët me sindromën down, por edhe me të tjerë. Jo, është bashkëpunim. Jo, janë bashkëpunim. Do më thonë, fëmijët e agjencioni Via Models edhe fëmijët me sindrom down janë bashkë. Kjo është edhe një lajmë tjetër, mjaft i mirë. Në ndërkohë, fëmijët me sindromën down dhe me fëmijët e tjerë, cilët janë të agjencioni tuaj, ata kohen, kanë bashkëpunime, apo janë në një orar krejtësisht ndryshe? Jo, janë të gjithë bashkë me një orar. Dhe a kalojnë gjaset mira, janë të shruar? Shumë mirë, shumë mirë. Janë shumë dashë, disa prej atyre me sindrom down tonë janë shumë i dashëm, non stop na përqafon. Blerita, Mandej, se nuk po më kujtohen as emrat, kërkoj falje prej tjerve. Disa janë shumë dashër, prej atyre me sindrom down. Ndërkohë të ndalim tek vështirësit më të më dha që diri me tani ka pasur edhe agjencioni Via Models. Që nuk është edhe shumë e letë, merësh me diçka të tillë, e gjatë tërkohës të kesh në mbikëqyrje, në shumë në temi shumë vajza, shumë djemë, por edhe shumë e shumë fëmi. Sa është e vështirë kjo? Apo është edhe bashkëpunimi mirë, ku ke edhe shumë kolege që latë ndimojnë? Punë e vështirë është shumë. Donë shumë angazhime, shumë përkushtime, po falë punës jemi, falë punës bashkëpunëtorëve të tjerë, ja dalë me kështu si është masë mire. Mediat non-stop i kemë mbështetje, edhe kisha shprej dëshirë të i përshëndes, të gjitha për zemërsisht. Ju jeni edhe fotograf, Francesc, sa u ka lecuar punën, këj profesion cilin e keni pasur edhe më herët se që jeni edhe producenti agencionit Montes, Via Models? Për qenë fotograf, shumica shojnë ashtu si punë shumë e letë ose si një zbavitje, po krejtësisht është ndryshe. Ndryshe është kër e shef fotografin të realizu një fotografi, ndryshe është kër vetje fotografin realizu një fotografin. Thjesht mu më kanë dimu shumë për agjencion se përdej sa ja u realizoj fëmive fotografit aty, gjdo fëmi ose të rritur në agjencion që unë i realizoj fotografi i kol gratis. Ndërsa atat e tjeret, normal se janë me pagesa. Pasi që duhet merë një fotograf ekstra tjeti agjencionit. Ashtu, edhe ashtë diçka shumë e mirë, edhe mu më kanë dimu se nuk kam nevoj të paguaj një fotograf ekstra, i fotografoj vetë. Mirë, pa plus një pun tjetër. Ndërkohë me photoshooting, fotot ndryshme, sa i kërkuar, sa po ki ko mu marrë me njerës të tjerë, ndoshta që edhe të kërkojnë shumë shpesh. Une, du më thamë, deri vitin e kalum, kom pas kontrata me disa revista, kam përnu për balinat revista, kam përnu mandej për disa gazeta, e kom përnu dhe këto në për disa televizione, kom pas bajegi pun me, edhe kom vazhdoj të kem, pun me artista, me njështë në ndryshem, kërkjes është bajegi e ma dhe qdo tjetë shumë e ma shumë. Si vjetë do të kem edhe një studio profesionale, ku aty shpresoj edhe që do t'i zenoj bashkëpunimet ma të mdoja me firma, me butiqe, me sene. I kam disa oferta në shkop për disa butiqe, për disa reklama aty në... Kjo është edhe më reja, ku në vejtë fotos. Dhe si e vlerëson, ku ke dëshirë më shumë ti të bësh foto? Në ambjente të mbyllura, apo në ambjente të hapëre? Ambjente hapëre është shumë maj mirë, sepse është drita gjithë që është natyrale. Ndërsa ambjente i brendshëm është donë punë ma shumë. Sfa do që mund tjeti bukur? Ashtë edhe shumicën e rase fotografia dështonë, jo kallët, jo është pak ma erë, kështo që... Zerë më punë. Donë punë të madhe. Ndojali me Francesca dhe njerët e ka aktivitetet e fundit që të mbanë agencioni modës Via Models, duke përmendur, do jeni së shpeti në Bulgari me 4 fëmi, në ndërkohë do keni edhe një sfilat modë. Dishka tjetër në një aktivitet?
Për apo nuk momentin dihet. nuk Apo dihet nuk dëshirën më erë. zbulosh, vetëm kur dalin. Kur dalin, prapë jëmë në në emision, të ftojmë ty edhe... Unë të ftoj ty, ju në aftoni që të njëve. Më thimë telefon, edhe... Me falim dirit, Frances, shumë që sot gjejtë e kotë jesh me ne, unë uroj shumë suksese, uroj që ti së bashku me fëmijët këthe e njësi është më së mire, pse ju duke na përfaqësuar në mënyrën më të mire, ashtu si që e meriton edhe vendi jonë, në ndërkohë me sfilata ndryshme, suksese shumë të më da. Falim dirit edhe për juve, ju përgëzaj për punën, uroj të keni suksese shumë. Falim dirit. Miqtë më të dashur, mua në studio ishte Francesc Frokaj nga agjensioni modës Via Models. Ne po shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi përsëri në studio katrori, vazhdon deri në ora 20.